Fenomeni vendosi se një monede në vendin ku bën vaksinën piperoflet për eksperimentin viral. Gjatë ditëve të fundit, një eksperiment social i vendosjes së monedës në vendin e vaksinës dhe ajo nuk bie është bërë virale në rrjetet sociale. Në lidhje me këtë ngjarje është pyetur edhe doktori Pullum Pipero, i cili ka bërë medije se nuk ka asnjë studim shkencor dhe e gjitha kjo duhet të jetë e rastësishme. Teksa tregon se ai vetë ende nuk e ka provuar, prandaj dhe nuk ka më tepër komente në lidhje me këtë eksperiment. Nuk e kam provuar dhe nuk e di, por është rastësi. Nuk besoj në efektet anësore të vaksinës. Këshilloj qytetarët të mos merren me gjëra të rastësishme, por të konsultohen për të qenë të qetë. Unë personalisht nuk e besoj fare. Nuk ka asgjë shkencore dhe asgjë të vërtet, ka thënë ai. Mund të jetë rastësi. Nuk e kam provuar, prandaj dhe nuk mund t'ju them asgjë, ka thënë Pipero.